E njerë, që ka, jam Agone, edhe sët kemi me pa një shërtim të ri me letrat Mirage. Do me thonë Mirage Cards by Patrick Kuhn. Këto letra janë prej Patrick Kuhn, besoj që e njëni kom performu shumë trika prej tina. Edhe a i ka bu këto letra që janë vënishat e Mirage-ave. Edhe janë Gjyrë Gjegbert, edhe që tash kemi me pa shërtimin e tëne plëtsisht me kuti, me pamje, edhe me dosen e brenda që i ka. Kështë që shkojna direkt të shpegimi edhe besej se këmi përqiv shumë. Kështë që jo të shpegimi, për të shqiftimi. Kështë që të shkojna. Të jëmë pra letrat Mirash. Qështë do këtë paketimi edhe qështë është krejt. Kështë që të shkojna tash ka pak me ju tregu për paketimin. Që kjo është ftyra e Mirage-ave, po më nej për para. Edhe të shkruan Mirage Playing Cards. Edhe dizajnimin e ka bo këtyre letrave pe që kjun, kështë që janë shumë të mira, edhe që ta shkrim e pa dhe ma shumë paketim, mirë po që kjo është, pra ftyra, mrapa duke qështu, pra është dizajni i mrapa, që duke qështu i ka këtu dy kutia, dy katror, edhe mësën i ka edhe dy katror këto anash, që do këtë si një vorbol edhe bërë shumë e mirë për me bo pirueta që diqka që s'po mëjnë më me bo e ka këtu pra silin që shkrum patrickkuhn.com/mirage për me i blej këto për në më nuk kanë kësine më faqe tina po është është që kjo Mirage Playing Cards Dusk Edition V1 Designed by Patrick Kuhn Printed in Taiwan by Legends Playing Card Company që është Shqip. Kjo është loga e Patrick Kuhn, edhe mas një këtë shkruun. Mirage Playing Cards, letrat playing, Mirage, edicioni i Dusk. Dusk është kjo në gjyrë që e kam bo si mëngjezi, si mrami, ajo e ertë, halot nga të të ubotër, verzioni i parë, e dizajnuar nga Patrick Kuhn dhe printuar nga në Taiwan nga Legends Playing Card Company. Pra nuk është prej USPCC-së, po është prej Legend Playing Card Company në Taiwan. Edhe për anash, shkun 150. Do me thonë është një prej 5.000 printimeve, që këtu është një prej 5.000-ve, që do me thonë ka gjave shanë, edhe është finish klasik, do me thonë këtu ka një finish klasik, edhe është ka gjave interesant, edhe këtu shkun Mirage Dusk Edition. Do me thonë që kjo është Mirage-i, edhe nalë për mdo këtë Mirage shkruun Mirage V1 Dusk Edition V1 për shkrujka edhe që kur e qelë edhe i dzirë letrat jenë qështë edhe pse nuk jenë trendituna po që këmi ju tregu krejt që kjo është HyperCard pre gjendit që këmë lejmë ferizaj HyperCard nuk e ka prej mirë që jenë ka një në zonat për jashtit diakoni nuk e ka prej mirë se këto i ki kufinin që veq e merë me gërshon e prejnë. Mirë po, a i ka bo me dorë, që nëse veq e merë dhe rotullon, atër e kini qitë imazhë. Që nëse leni qishtu, atër e kjo është HyperCard, ose letër e pamundur. Përshka këse nëse e qënë qinej, apo e shenini nuk mundët se është kanë zanë, nëse e qënë kitë qinej nuk mundët se o kanë zanë. Kështu që mundën e mi a bo dikujna në me a forcu kitë letër, edhe me i thonën qëre, a mund është me thonë stop të një letra diqka edhe a i thotë stop e luna qështë edhe masën ju e bëni po menej e qitni pak edhe i thoni qëre këna me marë letrën edhe me rotullu edhe qëre edhe pse këna rotullu letrën se me marëm edhe i këshirëm dy andë këta andë së shkën, këta andë së shkën është trek i shpejt a marë është këgja interesant është taj për kardë dhe si letrë e pa mundër e ka bo pe që këm këta. Edhe masën e që ka boj e ka shti edhe një double backer që nuk këtë e këtë ka qëtë edhe lëpe double backer në tash që këtë e këtë ka qëtë se për shumë për i qëtë ushtë aha, është që këtë për ja që dove që kjo është double backer pra edhe një double backer i qa është që dheri shtash është pra letre dy fesht me shpin dy fesht që në mund në anglisht thire double backer ose shpin e dy fesht do me thonë shpinën e kanë dy andë është të mirë për të trika Patrick Kuhn. Kështë që në Patrick Kuhn i ka përdorë të trika edhe këtojnë letrat. Që që shdo këtë dizajni i ftyrës?
Çek shërëni, këto vorbëlla me 2-4 orë, 2-4 orë anash, edhe pra ku fini, edhe që të vija shumë e ndreqin që i kam bo anash. Edhe që kjo është pra që shdoket, edhe është këgja i mirë. Pra dhe që tash është këgja mirë dizajnë e senë, mirë po të kualiteti, edhe kualiteti shumë i mirë. Që spring, tek që tash e më ka e këthej aftësim për spring, se më ka hu, mirë po, për letra, në që të regoj se qëfar kualiteti kanë. Letrat e kanë një farë kualiteti të për të mirë, shumë letrat mira. Pa e që kënë ka bo shumë të mirë, pun të mirë me këto letra, për shkak se ja ka bo kualitetin shumë të mirë. Ma mirë e bëj sprejli mëre në tavolinë se që e bona që tash në flosa pet. Mirë po, shumë mirë po doken kër i shpërndon, shumë mirë po doken kër i bën një fen, edhe pse që ki fen s'ke qa që i mirë. Mirë po që e një fen të bëj. Që shdo këtë kërë bëm fladice, edhe që ftyrat. Të ftyrat që t'ju tregoj edhe që tash, do me thonë kualiteti është shumë i mirë. Ka classic finish edhe shumë pun të mirë ka bo edhe me kualitet. Kështu që ja u vlenë gjithë që është për çka do. Për shkak se jënë të mira edhe për magji, për shkak se kualitetin e kanë shumë të mirë, mirë po jënë shumë të mira edhe për cardistry. Kështu që nëse ka në një që ka qef në cardistry, është shumë, janë shumë mira për me bo trika cardistrys. Kështu që na t'ju kalzoj pak edhe për dizajn. Letrat janë standarde prej 2-shit deri në 10. Që do me thonë prej 2-shit deri në 10, janë këgja normale, si një tup normale me bicycle. Mirë po, letrat e ftyrës dalojnë, letrat me ftyrë që janë gjanari që i ka i krali, që i mora 3 ndryshme. Te se se cila e ka ka një ngjyrë gjelbërt prej zezës. Kështë që këto letra nuk kanë ngjyrë zezë, po kanë ngjyrë gjelbërt në vend të ne, edhe që që shdoken, do me thonë, është ngjyra e gjelbërt, gjelbërt dhe gjelbërt. Mirë po veç shenjat, do me thonë, krali këto janë në mesin njëta. Nuk i kanë ndryshu këto, edhe nëse dëne me i pa pikat, nëse shkojna edhe i kërkojna pikat, që pikat diamant standarde, pika flet, që kena me këshirë ma vonë, në gjëkjerat, kom ju ka bëzu pak ma vonë, që vete lina, edhe me që dhe një përna mund nga në zemra, e pas në kalumar e zemër, edhe zemër, që, o tuta mës nuk është. Mirë për, që t'ju këtë regoj pak për pikat, do me thonë, për këtën e pikave, është që diamanti që kjo. Zemra, do me thonë standarde, detelina standarde, po pika fletë që që shdoket. Mirage Crown, Mirage Playing Cards, dhe që që shdoket. Edhe një shqyrtim të shpejt, ja uvej që do me thonë fjalla Mirage. Mirage janë iluzionet që i kini në shkretin, ose iluzionet që bo në atyrë, përshka në nëzëcis të madhe. Kështu që për shambull nëse i në shkretirë, iluzionet që i shkreni në përshkretina janë iluzione për shkak nxehtësisë madhe, ose nëse i është ditë nxehtë dhe kaloni për minë nëpër asfalt, shihet të se asfalti është i lakt, po në fakt nuk është, dhe ajo është mirazh. Kështu që pak qytet pak një ori, edhe t'ju tregoj edhe pak edhe për letrat tjera, edhe diçka tjetër, edhe xhakerat, po ata më kallzu. Që për shkak të xhakerit, edhe xhakeri tjetër. Xhakerat janë pra njëta. Kështë që janë shumë të mirë për trikat sandwichit, që Patrickun i ka në trikat sandwichit inflictin e ka, është shumë trik i mirë inflicti, kështë që shumë mirë i ka bo që i ka përshtat trikat e tina me këto letra, që për shembul, nëse i shenjë që kërë offer i ka pra shenjat, pra që kërë është Clubs Heart Spades Diamonds, edhe këto shumë mirë ka bo me letra për shkak se i ka përshtat me trikat që i bën. Për shembull e ka marr edhe e ka përshtat mirë, që një trik i shpejt. Edhe që ka bo Patrickun është e ka bo që cen me letra që i ka përshtat mirë. Gjokjerat për trikat që në vishit. Double backering për një trik që me ja u tregu s'po du se me njerë e kuptëni. Letra tjera janë shumë normale edhe shumë kreative për me bo trika. Kështu që shumë mirë bravo prej Patrickun që ka bo këtë cen me letra edhe që ka arrit me e përshtat shumë mirë. Kështu që për kualitet, ishë mos të tërni, si
A përshënit, nëse shumë jëmë kanë shasin, e dine kjo kitë efekti me të qka është kër bleni letra treja që shërë shasin letrat, mirë po edhe për me bo teknika shumë i mirë. Fladicja, ose që te propaganda na i flourish, që e civil cut, që ka me shpjegu mas një kohë, që pe bëj shumë keq, veç ja u shpjegoj sada që mënona, ose edhe për trika cene tjera jenë shumë të mira, kështu që ja vlem për çdo gjë. Kështu që nëse dorë me i ble, ka me i lonë linkat, edhe jo mundën e me i ble, kështu që linkat i keni në description, për edhe ju shpjegoj paka shumë se qysh qka ka për këto letra, që ka me bo ma shumë ma vonë 5 sekund, edhe qysh mundën e me u knosh me këto cene. Kështu që i këshën një qita. Po shpresoj se shumë i ka pëlqyer që kjo, sa më ka pëlqyer edhe mu, këtë gjë ka vlejt, edhe ku më thotë rrim felizaj për me i marë këto letra. Edhe jo në këgjat mira dhe nëse dëmë edhe jo me i pas, më nuk kanë në faqen e petë që këmë. Kështë që e për me i pas edhe jo, dëni me i përësit për eBay, Amazon, dikur që i ka bleme shumit se për i shetë. Kështë që nuk ka më këto, ju në shqit veç 5.000 copa, 5.000 copa ju në shqit, edhe tash jo është ka i shetë vë dyshat. Kështë që i shkëni në faqen e petë që këmë datë këmë, edhe mënën e me i pa pra vë dyshat që jo ka i bënë në gjërkuqe, edhe mundin e me pa dhe kur dalim për me i bej. Kështë që qëtë janë që kjo është shëftimi edhe përbësej si ka pëqyri.